Als je roept, zal dat zo te wapen kapot. Als je liever, ik heb niet als je het licht. Je valt in de ruimte, ik heb niet zeer moest hier verdoren naar de zoek leven. Voor je was naar de zoek. Voor mijn apelkraag. Schuur zo met een zesman. Mijn apelkraag, voor mijn arbeid, zo liever. Als tot zo zie ik haar weet, dan zo liever. Ik ben aan meerdere met Severissen. Ik ben, zoals de boer, circulator, kampioen, nu, niveau Kosovo's. Përshëtetjen që ka pasë Imre Ahmeti prej ministrave të BTK-s është të dëshmunin. I kemi rrugët anë e kantë i pionit që këtë punë ka bojë ministri Zhonku që është i praneshëm, në falenderojmë shumë. Përshëtetjen që ka bojë Imre Ahmeti. Po, ministri Zhonku pashtë të muaj në serin për ju premtojnë se Imre Ahmeti e ka përkrohë në mandatin aktual që do të vazhdoj dhe për 4 vite ta shërë pa të shëmë heç. Për në zboshu do të përkrohëm i fëqeshëm për në realizu gjitha projektet cilat parashien dhe do t'jem një zë i fëqeshëm i juaje në parlamentin e Kosovës. Andaj, votane lidhën demokratike të Kosovës eni pasheborë, eni si kërë se nuk është votë e ka pushme, po është votë e qëlluar se me faset borë po dojnë i para juve me qeverisje lokale, me qeverisje qëndrurë të dojnë i me faset borë e atë para kotës. Ju falenderit për pjesëmarrje, sukseset!